Unë personalisht jam shumë interesu me ditë, doktori zotri Berisha, a është ty desht me fitu zgjedhjet me statuja të hutave, të bufave, se nuk e di, sinqerisht, zgjedhjet që kanë vendosur mi fitu ose me bo fushatën pretendentët për ta marrë shtetin në dorë, dikush me këngë të unikatilit e dikush me statuja të shpezve e shpendve e qysh duni quni, është jashtëzakonisht e dhimbshme. A ka naj plan për çmim të energjisë, për ulje të taksave, rritje të pensioneve, për shëndetësi e arsim, për hyrjen në Bashkimin Evropian, apo do merremi me unikatilin dhe statujat? Qa t'ju them, shumë e çuditshme për mu personalisht.